ایران نوک مو تکثن دا ایران نمیتونی برگردی نه یا یا کشتو چه آها ایران ما خب 21 سال مثلا تو مبارزه بودیم به سال از آن سازمان من بودم تو هر کسی سازمان هست به رژیم جمهوری اسلامی دشمنی داره ممکن ما بریم برگردیم اونجا مثلا مورد از اذیت قرار بگیریم Siç dihet, Meku është kundra Iranit, dhe njëse një shantari Mekut, pa titër që s'mund të themi një Iran, jemi armiku Iranit në sytë atyre. Kështu që jeta juaj do të vazhdoj në Shqipëri? Pas shumat dhe Albanizën dhe gjeni këtë. Apo synonin dojnë shtetë tjetër? Ja, Mihaj Berit, kesh fere dike. Me, ma më bëjam. Të temu, dhe. Ma khodam që në gjë zindë kërë, hafë sol zindë kërëdhen, va kam kam dojnë zëbonë Albanim jad Unë jam një njëri që pojetoj të një 7 vite, po më thëj dhe Shqipën, për nga pa. Ba, kheli jam tuji mërdëm Albani gati shudem, ba, kheli az akhlaqëshun, ba, az raftashun, razi jasë. Edhe jam shumë i lumë tërë që jam në Shqipëri. Baga, ma më tërëm az një televizion, një darëkhose az dolat një gjabë okuna. Nuk lërgojmë nga këtu, por do kisha një kërkes për shtetin shqiptar. Që është? Je kam bëma për andagaj, mesen ironi, mesen një pasport për denje, bëjnë zindegi. Bëtunem, unë qizaj e avali zindegi rëba ma halë kanë, këma bëtunim gjë zindegi bëkunë. Do kërkoja shtetin shqiptar për ne refugjatët iranian, da jep të një pasaporta, një kartin identiteti, se i kemi plëcuar vitet për... Për të dokumenta. Hagar përnëndi, hasësh ke vakti të në kërë përnëndi mëshin? Pra, nuk ka asë një lejë qëndrimi. E kam lejë në qëndrimi, po, e kam. Por, duan një pasaport. Po.